Lulzim Basha, kryetari i Partisë Demokratike nga Vaudesi, ka ftuar të gjithë qytetarët që të votojnë Zef Hilën në 21 qershor. Gjatë këtij takimi festiv, Hila para banorëve që kishin mbushur sheshin Nën Tereza, ka prezantuar disa prej prioriteteve për mandatin 4-vjeçar. Me datën 21 qershor, në qendrën e vendit do kemi krimin e llogës bizneseve, duke pasur parasysh vetëm numrin e madh të bizneseve të kësaj zone, por edhe rëndësinë e këtij sektori etik. Kemi premtuar dhe garantojmë se do jemi bashkia me taksat më dulta, por ne kemi një kundështar tashmë të braktisur. Të braktisur nga deputet dhe drejtues të institucionet të majorancës. Tom Doshi, njeriu që shpiku shitjen dhe blerin e votës, që nuk njehet rahat, kur shikon rrugë të asfaltura, kur shikon shkolla të rikonstruktura, kur shikon qendra shtetësore të ndërtuara. Kush është Tom Doshi? E ka thënë shumë qartë kryeministri Berisha, e në mënyrë të veçantë ambasada amerikane. Tom Doshi kërkon dhe deklaron se e kam ëndër ta marr bashkinë e Vallit të Des. Por një gjë e tillë nuk do të ndodh kurrë, sepse bashkia është e qytetarëve dhe në shërbim të qytetarëve, që me votën e tyre, me datën 21 qershor, do të bëjnë zgjedhjen e duhur. Basha ka përcjell një mesazh të qartë për gjithë votuesit. Kërkojmë votën tuaj, sepse alternativën më të mire kemi ne. Ofertën e plotë për këtë zgjedhje në shkallë kombëtare dhe bashki për bashki. Ne ftojmë shqiptarët. Unë ju ftoj ju banorët Vaudez dhe gjithë bashkisë së re të votoni për ulin e çmimit të energjisë me 25%, për falin e kamat vonesave, për ulin e taksave në nivelin më të ulët në Balkan, për rritjen e rrogave dhe pensioneve. Zef Hila ka vendosur në qendër të programit të tij punën dhe punësimin përmes uljes taksave dhe paketës për mbështetjen e sipërmarrjes, bujqësisë dhe blegtorëve. Nuk do të gëzoni asnjë votë manipuluar, asnjë votë të blerë. Nuk njohim asnjë rezultat që nuk del nga vullneti i lirë i zgjedhjeve shqiptare. Por nga ana tjetër, ftoi të gjithë votuesit të zgjedhin numrin 15 dhe Zef Hilën. Të fitojmë me votë, kjo është thirrja e fushatës tonë. Ky është himni që po bashkon vaun e dejes dhe shqiptarët. Me votë për Zef Hilën, me votë për këshilltarët tanë, me votë për një të ardhme të re. Zoti ju ruaj dhe ju bekoft, ju dhe familjet tuaja. Fitore, fitore, fitore!